Shku në tre numri protestuesve të dhunshëm që policia e Tiranës ka vënë pranga pas tubimit organizuar pas ditën e 7 tetorit nga opozita. Pas identifikimit, forcat e rendit arrestuan 49-vjeçarin Sokol Bushkolaj nga Kruja. Ai thau masën e sigurisë arrest në shtëpi të caktuar më herët nga gjykata ku akuzohej për dhun në protestat e mëparshme dhe të hënën doli sërish në tubim e hodhi molotov ndaj forcave të rendit e godinave shtetërore. Të hënën ai ndodhej i maskuar me bluzë në kokë dhe ishte një nga protestuesit që hitte molotove sende të forta tek policët dhe jo vetëm. Po këtë taktik, 49-vjeçari nga Kruja e kishte kryer edhe në protestat e mëparshme përpara Bashkisë së Tiranës ku hitte molotov tek forcat e rendit e gazetarët e medias. Bushkolaj e akuzoi për tre vepra penale, goditje për shkak të detyrës, shkelje të rregullave mbi lëndët plasëse dhe djegëse dhe largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit. Në pranga u vua edhe 47-vjeçari Gentian Tuga, i akuzuar për goditje për shkak të detyrës dhe shkatërim i pronës. Si tubues të dhunshëm, policia procedoi në gjendje të lirë edhe 5 protestues të tjerë, duke çuar në total numrin në 8, ndërsa në kërkim vijojnë të jetë 9 persona të tjerë. Të martën në gjendje të lirë u proceduan edhe tre organizatorët e protestës së dhunshme, Gazmend Bardhi, Flamur Noka dhe Ervin Minarolli. Nga protesta e dhunshme mbetën të lënduar 10 efektiv policie dhe 2 protestues babe bi.